Pas barazimit 1-1 të arritur në Moldavi të premte në mbrëmje në stadiumin Zimbru të Kishinjevit, i cili i sigurojë dhe kualifikimin edhe matematikisht për në fazën finale të Evropianit të ardhshëm. Kombëtarja kuqezi është nisur nga kryeqyteti Moldav rreth orës 23:15 të mbrëmjes për të mbritur në aeroportin ndërkombëtar të Rinesit pas orës 1 të mesnatës të shtunës. Delegacioni kuqezi është pritur nga një numër i vogël tifozësh, të cilët e kanë përshëndetur kombëtaren në mbritjen e tyre në Rinas, ndërkohë që për mediat ka folur edhe presidenti Duka, i cili nuk e ka fshehur gëzimin e kualifikimit, duke ftuar skuadrën, por dhe tifozët që ta shijojnë këtë festë për të munduar më pas edhe për ndeshjen me ishujt Faroe që mund ta garantojë dhe vendin e parë në grup, që është edhe synimi i madhor i këtyre eliminatoreve për momentin. Vërtet lumtur me rezultatin, jemi lumtur që jemi kualifikuar. Është ta finalizojmë edhe me ndeshjen e fundit për të rënditur parë në grup. E kishe menduar, president, kualifikimin? Pa tjetër që e kisha menduar, isha i bindur që do kishim siguruar një bilet. Gjithë skuadrat e Europianit janë skuadra shumë të forta, si ai që mund të rënditet i pari dhe ai 24. Unë uroj shumë se do ishte historie për ne që të hapim me Europianin kundër Gjermanisë. Nga aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza e Rinasit për radio televizionin shqiptar Altin Kodra.